në takime dy qeverive në momente ndryshme kohore të cilat bënin thirrje që shembull diplomacia të bashkëdyzojë dhe të shtynë interesat përpara. Ku s'ka mundur të jetë Kosova prezente, Shqipëria ta bëj atë për Kosovën, ku ka mundur Kosova ndoshta të bëj më shumë punë, të kryej punë për Shqipërinë. Ti shihni këtë bashkëpunim zonë Kuko? Tani, përse e përket marrëveshjeve të përbashkëta, kemi qindra marrëveshje të firmosura gjatë këtyre viteve, në të cilat ne në fakt nuk është se kemi ndonjë pengesë mes vendeve tona, bile edhe pikat e kalimit kufitar tani i kemi tërsisht lehtësuara, kështu që në termat të... Ama përsëri kufiri ekziston. Në termat, po, pa tjetër se të duhet të respektojmë edhe komendën ndërkombëtare. Po ndërkohë, faciliteti është aty, kështu që me njëri tjetrin jemi, shkëmbimet janë aty. Pra, kur vjen puna për terma konkret në bashkëpunim mes Shqipërisë dhe Kosovës, ne aty nuk kemi një çështje, sepse pa diskutim që do duhet të bashkëpunojmë me njëri tjetrin për të ndihmuar njëri tjetrin. A flet Shqipëria në forumet e tryeza ku Kosova nuk është? Absolutisht që po. Mos harojmë, Shqipëria ka qenë për dy vite antare Këshillit të Sigurimit në OKB, jo e përhershme, tani do tjetë antare në Human Rights, në Këshillin e drejtave të njeriut në OKB, dhe një nga temat e saj kryesore është gjithmonë Kosova, në komunikimet, në marrëdhënie ndërkombëtare, në dialoget të tjera të tjera. Ajo që ka të duhet të ndodhë në të ardhme, dhe kemi një diferencë, Shqipëria e ka konsumuar historinë e vetës së shkuarës dhe ka luksin për të parë për para. Pra, ne pengjet e së shkuarës i kemi të e kaluar, që ka do thotë që Shqipëria tani ka vetëm vrullin për të parë për para. Kjo është e vështirë të ndodhë në Kosovë, për shkak të historisë të pak dekadave më parë. Pra, në një kuptim duhet të arrim të kuptojmë pak sepse dhe në opinion publik një gjithë teza e këtyre animoziteteve që ekzistojnë. Pra kjo është krejtësisht e kuptueshme. Besoj që faktori politik, opinioni publik, gazetarët dhe gjithë të duhet që të hapin, jam dakord me ambasadorin, një dialog dhe një komunikim shumë të mirë me qytetarët e Kosovës, që ata të arrin të kuptojnë se cila është e mira e tyre duke u shkëputur nga ky pengu i së shkuarës. Pra, për te i proceseve të politike që do duhet e ecin, mos harojmë që ka akoma ko me njohjet, ka akoma ko për pjesën e antarësisë në organizmat e mëdha ndërkombëtarë, dhe pastaj në proceset integruese, partneriteti për paqe, dhe më pas duke shpresuar shumë në një të ardhme të caktuar antar i NATO-s që vulos në një farë mënyrë sigurinë e shtetit. Por për posë këtyre do duhet pa tjetër që të ketë një përbashkim për të tejkaluar traumat e së shkuarës, për të arritur dhe për të hequr animozitetin që nga një herë në mbanë dhe ne peng ndaj zhvillimit i historisë. Kështu që besoj që edhe nga në Shqipërisë për pjekjet janë pa tjetër që Kosova të ecë për para, por e kuptojmë edhe pjesën e ndresës që ekzistonë, lidhur me historinë dhe lidhur me proceset, të cilat nga njëherë janë të vështira, sepse do duhet me bë kompromise, të cilat nuk janë gjithmonë të leta. Absolutisht. Po, ambasador? Për të plotësuar zonën zëvendësministër, në fakt, unë do të shtoja disa fjalë falënderimi për trupën diplomatike të shtetit shqiptar që nga fillimi i demokracisë Shqipërie deri më sot. Në qofë se është dikush që ka punu me pasion. Dhe kur më të polarizuar se sa aktualisht me trupën diplomatike të Kosovës? Jo, trupa diplomatike, po flasim për trupën diplomatike, nuk po flasim për diplomatë të karierës. Trupa diplomatike, unë jam dje te për krenar si një qytetar i lindur në Kosovë, kur kam punuar për një kohë gjatë në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës Shqipërisë, qofë si njeri prej drejtuzve të